Pas nuk mund ta bëj dot rrugën, pa më dhën lekët, po të ketë drejtësi. Jo po të ketë drejtësi, po të ketë shtet. Drejtësia ta jep drejtësia. Shteti ti po s'ka nevojë të shkosh ke drejtësia. Drejtësia është halka po dorën më falë mbat, të zi, pa ku të kujtë na bëj drejtësi ku. Ja, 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 ja. Jo, ja, ja, ja. Ja, si la drejtësia. Si autora, po ti s'do. Vazhdo, vazhdo. Jo, jo, jo. Tash në gjë çik ta marrë. O po e mbaroj. Prit prit se ka zi fjalë. Do mbaroj. Ore, mbal, më dha fjalë zi. Ky do të bash. Ma nuk ma ka ndërprer. Edhe një. Ja ta mbaroj. Na Hanover dëgjojeni me këtë çështje. Po ti marr ofertë tash Hanover, jepën në Paris. Çka na Hanover? Ti ruaj u thjesht me qet. Atëherë dëgjojmë më ndër. Atëherë dëgjojmë. Avokat edhe na Hanover. Na Hanover vajtin, vajtin ti merrni pronën. Vajtën ti merrni pronën, është case në literaturën botërore të drejtësisë.